Rikthyer sërish në studion e emisionit Mëngjesit, ku pak më parë prandoqëm informacionin cili ka të bëjë me pavarësinë e shtetit të Kosovës, ashtu siç paraqitëm edhe në fillim të emisionit, po edhe diku ka mesi, se do të kemi të ftuar në studio ku do të bisedojmë rreth kësaj teme. Me mua në studio është profesor doktor Isak Sherifi. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Mëngjesit. Ju faleminderit një që pranuat ftesën. Faleminderit Amir. Se jo rastësisht ju kemi ftuar këtu, pasi që ju ishit të përfshirë në celulat e para të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, për shkak të keni qenë burgosur politik që në moshë të mitur. Është shtu? Fillimisht, para se të jap këtë përgjigje, në shej respekti për gjithë ata që dhanë kontributin, unë familjarëve të tyre u uroj 6-vjetorin e pavarësisë Kosovës, të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen brenda dhe jashtë viseve tona etnike, përshëndes gjithë ata që dhanë kontributin për Kosovën e sotshme shtetë sovran dhe i pavarur. Kosova ka kaluar në fazat ndryshme të periudës së saj kohore, se cila fazë e përpjekjeve titanike ka marrë edhe haraqin e vetë. Një ndër ngjarjet më kulmore që duhet të përmendi janë ngjarjet e vitit 1981, e cila paraqet një ndër bërthamën e parë. Kjo gjeneratë e vitit 1981 do të jetë pastaj bardhëse e shumë proceseve politike, qoftë legale, qoftë ilegale. Viti 81 në vetë ngërthen edhe etapën e rëndësishme historike. Kjo gjeneratë sublimoj gjitha përpjekjet që nga demonstratat e vitit 68, demonstratat për mbrojtje të autonomisë Kosovës, demonstratat e vitit 1990, me rastin e suprimimit autonomisë Kosovës. Një ndër evenimentet më të mëdhaja është edhe mbështetja e fuqishme e mërgatës shqiptare që për këtë periudhë kohore u ka dhënë proceseve politike në hapsirat e ish Jugoslavisë, kryesisht në Kosovë dhe Maqedoni. E kam bajt gjallë lëvizjet ilegale pra për çështjen e Kosovës, ka qenë pikrisht mërgata shqiptare. Po. Sa kanë luajtur rol mediat në lëvizjet e 81-shit, po ashtu të jashmet edhe të brendshmet, kuptohet? Beogradi zyrtar në ngjarjet e vitit 1981, me rastin e lëvizjes studentore të vitit 81, i pa në një këndvështrim tjetër. Shtypi i Beogradit i dënoi duke akuzuar faktorin ndërkombëtar se është i përzierë në ngjarjet e vitit 1981. Në anën tjetër, shtypi i huaj nuk i pa me syzët e Beogradit, ashtu siç mendonte Beogradi. Me reagime dhe komente filluan menjëherë të reagoj shtypi amerikan, shtypi belg, shtypi spanjol, shtypi grek. Po veçoj, shtypi amerikan dhe shtypin amerikan dhe atë spanjol. Shtypi amerikan, po citoj Washington Postin, me sjelash thot, qëfar të keqe do të kishte nëse në Jugoslavi do të kishte edhe një republik, sikur të jetë Kosova, e cila është e banuar me 85% etnik shqiptar. Në nën tjetër, edhe gazeta spanjole e Avojt thot nuk duhet të zvoglojmë rëndësin e këtyre ngjarjeve e cila ndodhë në kufi me Shqiprinë. Nëse kriza nuk ndalet, atër kriza do të shpërthej edhe më tutje në pjesë të tjera. Nëse i referohemi për të ngjarje edhe qendrës informative amerikane, citoj gazetën Koha Ditore Fejtoni, e cila thot se nuk e cila jep në mënyrë të vazhdueshme, thot, ngjarjet që po zhvillojnë në Kosovë nuk janë vetëm e një rëndësie të mbrenshme territoriale të Kosovës, po ato kanë marrë dimensione tjera dhe kanë shku aq më larg edhe në Maqedoni, e cila përbën, citoj, e cila përbën 20% të popullatës etnike në Maqedoni. Flas për vitin 1983, raporti CIA-s amerikane për ngjarjet e vitit 1981. Pastaj janë komuniteti më shpërthys etnik në Maltëzi, e cila dita ditës
ka arritje esenciale në hapsirat geografike, po edhe në rritjen dhe përqindjen e popullsisë. Po, profesor, si mund të, qarë mund të në thoni pra se cilë është rëndësia e deklaratës kushtetuese dy koriku të vitit 1990? Unë daj mendimin se pas ngjarjeve të vitit 1981, ngjarjet në Kosovë morën një karakter të segregacionit, u uzurpuan shkollat, fakultetet. Ngjarja e dy korikut lën një hapësirë të veçantë. Ky akt sa do fiktiv që ishte, soli rreth vete mobilizimin e faktorit ndërkombëtar. Edhe pse aktin e dy korikut e zyrtarizoi vetëm shteti shqiptar, Shqipëria. U një vetëm nga Shqipëria, ndërsa ndërkombëtarisht nuk hasi në mbështetje, të paktën në njohje. Po rëndësia thelbësore e ngjarjes së dy korikut, deklaratës kushtetuese të 7 shtatorit, është se ky akt soli frymën e mobilizimit faktorit ndërkombëtar, prezencën e vazhdueshme të diplomacisë amerikane në Kosovë, të State Departmentit, të Parlamentit Evropian. Faktikisht, kjo simbolizon që pas ramës së murit Berlinit në agendën politike dhe ushtarake, Kosova në vitin 1990 tek Kosova do të trokasin edhe diplomat të tjerë. Para se të jemi tek konferenca Daytonit dhe e Londrës, diplomacia amerikane ishte prezente në Kosovë në vitin 90. U hartuan shumë rezoluta, u State Departmenti Amerikan, Parlamenti Evropian. Mirë po, nuk do të thotë që në këtë periudhë kohore mungonte edhe rezistenca aktive e një pjese. Në anën tjetër, vepronte levizja alternative me Ibrahim Rugovën vitet 90. Në anën tjetër, kemi organizatën Levizja Popullore për Republikën e Kosovës, e cila me hapat konkrete të saj, këto ngjarje të vitit 90, me rastin e ngjarjeve të dy korikut, demonstratat masive, levizje studentore të vitit 90, mërgata shqiptare në përmjet Levizjes Popullore për Republikën e Kosovës, do të organizon demonstratën e parë, më masive në historinë e njerëzimit, në Zvicër, e cila do tjetë demonstrata dyjavore, me antë një peticionit, do t'i drejtojnë sekretarit për zhithshëm, Javier Perez de Goylari, duke njoftu për gjitha kërkesat e shqiptarve në viset etnike, pa përjashtu shqiptarët e Maqedonisë, Malit Zi, Preshevës, Medvegjës, Bujanovcit. Duke informu në total mbi ngjarjet se si po rjedhin, se si po zhvillohet dhuna sistematike ndaj shqiptarëve në. Edhe pse kjo diplomaci e mbrenshme, futja e Kosovën e pan vetëm në suazat të Beogradit. As më pak, as më shumë, çdo zgjidhje, afat shkurte, afat mesme, apo afat gjate, e shinin vetëm në kuadër të Jugoslavisë, apo mund themi shlirshëm, mund themi që e shinin vetëm në kuadër të Serbisë. Po, sigurisht se një merit të veçantë kanë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për lindjen e shtetit të Kosovës. Cilët ishin aktivitetet diplomacisë amerikane kundrejt Kosovës? Do të ndalem tek dy konferencat shumë të rëndësishme, ka opinionet ndryshme, shkruhet shumë më ndryshe. Konferenca e Hagës, konferenca e Daytonit, konferenca e Londrës. Gjithë këta konferenca, Kosovën e panë sërish, sikur në vitet 90 në suazat të Jugoslavisë. Më tonin të shpëtonin Jugoslavin edhe vetë faktorin ndërkombëtar. Mirë po në anën tjetër, Slovenia dhe Kroacia i këshin bo pregaditet për shkputje nga Federata Jugoslave. Kongresi 14 e hapi shtegun e mëvecis të republikave tjera. Ndërsa këtu të këta konferenca del ma opcioni tjetër. Shqiptarët nuk kishin ma pavarësish pa mos e cekur edhe atë pjesë e cila
në shumë raste ka pasur edhe aksione të njëpasnjëshme me të cilët kanë arritë që ta sensibilizojnë faktorin ndërkombëtar tek mbrenda dhe jashtë. Po. Keni qenë në Burg në moshën 16 vjeçare. Si pjesë organizimeve ushtarake, Kosovë, Shqipëri, nga afër i njihni ju këto veprime, si lindët, si vepruat? Unë si eri kam pas fatin si shumë të tjerë, jo vetëm unë, po dhe shumë shokët e mi. Unë edhe sot nga kjo studio i përshëndes përzemërsisht, edhe pse një pjesë nuk janë, po një pjesë janë. Megjithat, unë familjarëve tyne u auroj të paktën 6 vjetorin e pavarësisë së shtetit të Kosovës. Unë këta ngjarje i përkujtoj me pietetin më të madh. Organizimet ushtarake në vitin 93 do të fillojnë në Kosovë, pas ramjes së 19 pjesëtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës në kazamatat e Jugoslave në atë kohë, tashmë fillon një epokë tjetër. Ramja faktikisht mbyllja e procesit Daytonit hap një faqe, një kapitull 3. Unë ndaj mendimin që konferenca e Londrës faktikisht, dhe i dha një goditje shumë të randë Kosovës, për shkak se nuk u përfacu Kosova në këtë konferencë, dhe fillojnë organizimet e para ushtarake. Shumë shqiptarë nga Maqedonia janë stërvit në Shqipëri, janë këthy në Kosovë. Ne kemi pas fatin, unë këtu për së pari herë do e them publikisht, me shumë shok që t'jem antar i celulës parë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, me shumë shok, dhe një ndër veprime që mund t'i përmendi këtu, me ata shumë shok të mi, është edhe lidhja e drejt për drejt me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe kryesisht drejt për drejt lidhje me celulën e komandantit Adem Jashari, me të cilin ne në përmjet Gjeladin Gashit, këtu edhe njerë e them publikisht, është hera e parë që thuhet, mund të konkludojmë se një siti që ka vepru nga 5 vetë, prej 5 deri në 6 vetë, në vitin 1996, kemi armatos komandantin Adem Jashari. Celula që ka vepru në Tetov, ka qenë e lidhur ngusht me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Këto veprime do të vazhdojnë në kontinuitet, duke u rrit, duke u masovizu, dhe kontributi i skajshëm i shqiptarëve të Maqedonisë për këtë 6 vjetor të pavarësisë Kosovës është shumë i madh. 40 minuta mund të flasim ende më shumë se 40 minuta, po është një segment në veti. Është ajo faza edhe e vitit 1991 kur kanë stërvit edhe shqiptarët Maqedonisë në Shqipëri, janë pregadit për luftë, pas të e kanë qenë afer komandantit Adem Jashari, kanë qenë me celulat e para të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Këtu në Maqedoni kanë gravitu në mënyrë vullnetare, për këtë ditë sotit edhe shumë veprimtar sot vlen të përmendet këtu si piknisje kulmore vitin 1993, kur fillun organizimet ushtarake në Maqedoni. Në vitin 1993 do të vinë shumë delegat në Tetov këtu, për të vazhdu pastaj në Kërçov, në kollaret Kërçovës, kryesisht për organizim konkret ushtarak të Levizës Popullore për Republikën e Kosovës, me çrast nga LPRK do të qëndrohet në Levizja Popullore e Kosovës, e më vonë bazament i fuqishëm i krimit formacionit politik dhe ushtarak në siglën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Pra, do të pakëzohet
me emrin Ushtria Qlidhimtare e Kosovës. Po, mendoj që kam mjaft të flitet rreth kësaj teme, rreth këtyre lëvizjeve. Mendoj që nuk do të mjaftojnë as këto minutat, pasi është një përmbledhje që nga vitit, thuhet që nga vitit 1981 deri në vitin 2008, deri në shpallën e pavarësisë. Profesor, të ndalim pak tek konferencat ku pak më parë i përmendët disa nga ato në Shtetet e Bashkuara. Konferencat për Kosovën dhe ish Jugoslavin, porositë dhe qëllimet, cilët ishin ato? Konferenca e Londrës dhe Daytonit, sërish ne por i kthehemi tek ajo pyetje për të dhënë edhe një herë përgjigjen. Kosova absolutikisht nuk ishte pjesëmarrëse në këtë konferencë. Pse? Po nuk ishte për shkak se nuk ishte veprime sikur ata slovenët, kroatët, bosnjakët, të cilët nuk shishin më alternativë tjetër për mbjetesë në Jugosllavi. Ndërsa tek shqiptarët lëviza alternative apo lëviza pacifiste pa e mohu kontributin 50-qar të zotit Rugova. Mirë po, kemi këtë periudhën pas Daytonit edhe para Daytonit që identifikohet me Lëvizën Popullore për Republikën e Kosovës, Lëvizën Kombëtare për Çlirimin e Kosovës dhe gjitha mekanizmat qoftë individuale, qoftë kolektive. Mirë po, 1996 shënon vijën e partë të organizimit konkret përmbrenda teritorit Kosovës. Pra, kjo nuk fillon vetëm 1996. Kjo e ka zëna fillën herët, e ka tek Recep Mala në Iberisha në vitin 81, që e forcuan guerilën shqiptare, rami aty në heroikisht 1984. Vazhdon me Afrim Bzhitin, Fari Fazlin, sekretarin politik organizativ të Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës. Në vitin 1990, vazhdon dhe kulmon me rezistencën aktive të komandantit Adem Jashari. Në vitin 1990, Adem Jashari, që përkullën para veprës ti, madhore edhe familës ti, në vitin 1990, komandant Adem Jashari, 28 orë, ka rezistu ndaj pushtetit sërbë. Në vitin 1990, aj paralajmëroi. Në nën tjetër, para komandantit legendar Adem Jashari, kemi pas Tajrmejen, i cili në përleshje me forcat sërbe, aj arriti që 5 nga ta të likuidoj, edhe vetën, me gjithat, ajo është pjesë e historisë që atë rrugë pastaj e trasoj komandanti legendar Adem Jashari. Duke vazhdu, duke rrit peshen dhe relevancën e kraut ushtarak. Daytoni dhe Londra i dhanë fund ma kapitullit pacifist. Kemi fushveprimin ushtarak në vitin 1996, 1997, 1998 kemi ma vetëm masovizimin. Mirë po, kur t'jemi të masovizimi, një segment shumë i veçan është mërgata shqiptare. Diaspora shqiptare është ajo më kulmorja, më madhorja, e cila më anë të financë, burimeve financiare. Arritëm që ta konsolidojnë formacionin e parë politik dhe ushtarak, ushtrinë qlirimtare të Kosovës, me amblem, me uniform, me drejtori politike, me të gjitha hiset që i takon një ushtrie kombëtare. Po, si u mirëprit vendimi për ndërhirjen e NATO-s në Kosovë? Ngjarjet në prekaz, masakra e prekazit, faktikisht më 5 mars 1998, ishte një sinjal, unë këtu e them publikisht se vetë ramja komandantit Adem Jashari në vitin 1998 do të sjellë NATO-n në Kosovë. Po mos të ishte lufta ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Po mos të ishte kjo lëvizje 30 vjeçare nga 81-shi, që sot 31-32, apo sot më mirë me themi 6 vjetë pavarësi, Kosova nuk do të ishte qlirume. Pa një forcë ushtarake, pa një formacion politik dhe ushtarak, pa atë bres të formacionit të cilët kanë udhëhesh njerëzit që i përmenda. Afrim Bzhitin, Fari Fazlin, Recep Malin, Ilir Konushevsin, Zahir Pajazitin,
Edmond Hoxhën, Hakif Zinullahun, mbrim, deri tek formacioni politik dhe ushtarak, ushtria shqiptare e Kosovës, nuk do të kishte intervenim të NATO-s. Nuk do të kishte prezencë të bashkësisë ndërkombëtare. Nuk do të kishte shtetet bashkuara të Amerikës mbrenda për mbrenda territorit të Kosovës. Po, profesor, duke i përjetuar, duke i qenë prezent edhe vetë ju në shumë ngjarje të cilat kanë ndodhur pra në shtetin e Kosovës, si e përjetuat, si e pritet shpalljen e pavarësisë së Kosovës vitit 2008? Si shumë shqiptar, edhe unë atë kontributin që kam mund të japë, sa do minor dhe vlerësojnë gjenerata tjera. Unë mendoj se për këto 6 vite është arritë shumë. Kosova ka kriju institucionet e veta, ka parlamentit, është fokusu më shumë në rafshin e njohjeve politike, faktikisht të diplomacisë ndërkombëtare. Unë shoh një perspektivë shumë të madhe, po Kosova nuk duhet të shikon vetëm mbrenda për mbrenda ati teritori që e ka shpallë pavarësinë, po duhet të jetë pak ma fleksibile edhe ndaj shqiptarëve të Maqedonisë, ndaj shqiptarëve të Preshevës, Medvegjës, Bujanovcit, të Malit Zi. Duhet them të ketë një lidhshmëri bashkëpunimi në mes Kosovës, jo vetëm si përfatësisht, po të ketë punë konkrete, të konkretizume. Po, mendoni se bëhen përpjekje që të bashkëpunojnë, ashtu si që përmendet, me Shqiprin, me Shqiptarët e Maqedonisë, Malit Zi? Unë daj mendimin se ka variantet mundshme të bashkëpunimit, përpos që ambasadave apo konsulatave, bashkëveprimi mund tjetë shumë më i mirë dhe më i madhë, vetëm do të ekziston vullneti dhe harmonia. Unë ndaj mendimin që tek palja shqiptare ka gatishmëri, ndërsa tek palja maqedone shihet me një farë skepticizmi më të madhë. Po, mendoni që përgjatë këtyre 6 viteve, njohja e shteteve tjera të shtetit Kosovës është mjaftueshme, punot, më tepër? Unë daj mendimin që është bërë mjaft, po mjaft as njerë, po me gjithat ma mirë pak se sa hiqë, po nuk është pak 106 shtetet të njohit. Edhe na fatë rekord, për mbrenda 6 vite, është ajo pjesa me 5 vendet e bashkimit evropian, edhe ajo do kalohet, duke arrit bashkëpunim të ndërsjellët mes faktorit amerikan dhe faktorit mbrendshëm shqiptar. Po, profesor, unë ju uroj edhe njerë pra pavarësin juve, dhe njerët falemderit që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit, ku bëm një përmbledhje që nga viti 1981, që nga demonstratat deri në vitin 2008. Amir, falemderit. Unë edhe njëherë gjithë shqiptarve ku do që ndodhen, mbrenda dhe jashtë, trojeve tona, urime 6-vjetori i pavarësisë, urime edhe familjarve të dëshmorve 6-vjetorin e pavarësisë, nderi dhe lavdia ju takon atyne, që nuk janë në mesin tonë, duke kujtuar të kaluarën, të ndërtojmë të armën. Faleminderit. Faleminderit edhe. Miqë dashur, ne këtu do të bëjmë ndërprerjen e radhës, me këngë kushtuar pra pavarësisë shtetit të Kosovës.